Kërtizës për energji, po, në rafshin politik, po, mund të vem pak disa çështje. E para, në Kosovë, prej viteve të 10-ta nuk është investuar pothuajse fare, nëse përjashtojmë 2-3 vitet e fundit, në disa iniciativa private, në energetik, në fushën e erës, ku është investuar hidrocentralet, vogla, pak e tjerë, po shteti nuk ka investuar fare. Pas luftës janë bërë disa strategji për energetikën, unë kam qenë në zyrën e kryeministit, pak unë janë 3 vjetë, 3 projekte strategji të kësaj natyre kanë kaluar në për qeveri, po asë njëra për tyre qoftë për 300 kWh, qoftë për 600 ose 1200 në konkur ishte Ministri Energetikës, e të në qeku ishte propozuar, ma dje bukur shumë me pompozitet punohe në drejtim, por nuk është bërë asgjë. Për fat keq, e njëta ka ndodhur edhe në Shqipëri, por jo në vende tjera të rajonit, është investuar relativisht shumë. Në nivel evropian dhe në nivel botëror gati, thuj se tashmë kemi krizë energetike. Hedha një sy vetëm situatës aktuale në shtetet përëndimore, në Skandinave së dëmës. U abita që në Finlandë ishte 100% ngritja energjisë elektrike. Paga shumë të një përshkëndet e të. Dhe është shumë e mundshme. Nëse marim gjitha kategorit me rritje, kur vura re diçka tjetër, në nivel rajoni, për shembull, çmimi i energjisë për 1 kWh në Serbi ishte 8 cent, në Maqedoninë Veriore 8 cent, në Bosnjë 9, në Shqipëri 9.5, në Malzi 10, në Kosovë aktualisht ishte 6 cent. Po sa do të bëhet me rritje? Po, me rritje kalon te 14 shigati. Pra e kalon komplet rajonin? Komplet. Rajonin, jo, se kalon komplet rajonin, për shkak se edhe në gjithë rajonin janë paralajmërues. Rajonin e ngushtë, po themi. Jo, në Ballkanin Perëndimor janë paralajmëruar ngritjet e energjisë në muajin e ardhshëm gjithashtu. Pra kemi një krizë të thellë energjetike e shkaktuar kryesisht për shkak të luftës gjeopolitike mes Rusisë, Kinës dhe Perëndimit, para gjithash, dhe natyrisht mungesës politikave afatgjata për të dalë prej varësisë së gasit rusë dhe investimeve kineze. Është e qartë, ne do të hymë në një krizë cirkulimi, ku fundi do tjetë relativisht i vështirë, nuk do të varet vetëm prej neve, dhe nuk do të varet madjas prej rajonit, kryesisht do të varet prej pozicionimi të rrit, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Gjermanisë, në raport me Rusinë dhe Kinë. A i bie kjo që pretendimet e LDK-s, ndaj qeverisë, pra nuk qëndrojnë, dhe qeveria nuk ka faj, me qenë se kjo një krizë globale, cilën është gjithë, edhe tash s'ka qare pa i... Jo, shiko, këto këndë vështrimin e LDK-së, unë e kuptoj se këta e në opozitë dhe du të thonë diqka. Por, para se ta kritikojnë qeverinë, do t'ishte mirë të bëjnë publikisht një loj autokritike, ose kërkim falje pse nuk kanë investuar asgjë, për gati thuj se 20 vjetë. Vetëm një... vetëm 300 kWh energjitë kishin prodhuar më shumë, ne nuk do t'ishim këtë krizë, sepse Kosova, me gjithat, nuk e ka të zhvillua industrinë e ranë, nuk e kemi aktualisht atë pjesë të industrisë sonë që shpenzon të jashtëzakoni shumë, qoftë Trepqa, qoftë Balkani, Isuarekës, qoftë Feronikli, etjere, etjere, dhe kryesisht është çështja për amvisni, shpenzimet që janë rritë. Natyrisht kostoja e një pjesë të amvisni, sidomos familjeve me standard mesatare tutje, është rritë, sepse fundja një pjesë e mire qytetarisë Kosovës, shumë qka e ka të lidhur me burimin energetikës, prej telefonit e deri të aparaturat amvisni, shpenzime tjera. Ajo është që është e humorit, ja vlen nga njëherë dhe humori është i shëndetshëm, po kjo është gjendja, ndërka që para se të drejtohet gishtit,